Mirëmbrëma të ndëruar televizionistë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka bërë të ditur se është në negociata me shtetin e Francës për të bler avion ushtarak të tipit Rafale. Këtë e ka bërë të ditur duke thënë që do të ketë mundësinë që sërish të negociojnë takimin e radhës, i cili do të mbahet të sot në Francë. Po ashtu, Serbia pra gjatë kësaj kohe ka bler armatim edhe nga Rusia e po ashtu nga Kina dhe Irani, çka është kritikuar nga Perëndimi. Kjo do të jetë tema emisionit të sotëm. Për fillim do të shohim historinë, pastaj do të kthehemi në studio për të bërë analizën dhe debatin. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u prit me nderime ushtarake në Francë, ku siç ka thënë ai, ka zhvilluar një prej vizitave më të rëndësishme në dekada. Vizita dyditore u zhvillua me ftesë të presidentit Emmanuel Macron dhe ndër të tjera pati në fokus marrëdhëniet me Kosovën, integrimin në BE, por edhe çështjet të mbrojtjes dhe energjisë bërthamore. Siç është bërë e ditur, Serbia është interesuar të blejë edhe 12 avion lufte Rafale të Francës. Franca dhe Serbia nuk janë të lidhura thjesht nga e shkuara heroike, si pas Vučić, po ecin së bashku drejt të ardhmës dhe fitoreve të reja. Ndërsa, pas takimit, presidenti Francës Emmanuel Macron tha se normalizimi i marrëdhënieve me Kosovën është premtim dhe peng për stabilitetin e rajonit dhe kontinentit tonë. Kjo ishte historia pra që flet për emisionin në sotëm, do të flasim për armatimin që po e blen pra Serbia në këtë kohë dhe cilat janë mesazhet që po i përcjell me këtë. Këtë temë do ta diskutoj bashkë me profesorin Mustaf Bajrami si dhe studiusin e konspiracioneve Arjan Islamniku. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Profesor, po e nisim sonte me juve pra avionet ushtarak e përmenda edhe në hapje të emisionit që Serbia pra bëri të ditur së është në negociata me shtetin e Francës për t'i blerë pra ato dhe pra shumë shpejt besoj që edhe këto ditë veç do të bëhet edhe pagesa dhe avionet do t'i ketë në dispozicion Serbia. Dhe kjo pra edhe nuk është hera e parë sepse edhe në t'kaluaren ka blerë armatem nga është furnizuar pra nga Rusia, nga Irani, nga Kina. Si po e shihni ju këtë situatë pra aktualisht? Edhe pse kishim prononcime të presidentit që tha se ne nuk do ta sulmojmë askën, por do të jemi të mbrojtur. Shumë kisha me dëshirue në përmes juve, në përmes emisionit tonë, për thënë mënyrë alegorike, me jashtrue pyetjen e ministrit të mbrojtjes tonit, pa, e ju Macedoncit, edhe mi thënë zotni, pse po çuditesh, pse po ankohesh që Serbia po blen aeroplan. E kishë dhënë një intervist në Anadolu Agency, edhe thuti se është të folën një qytetar i rëndëmt. Ankesa, Serbia po si që ceket edhe jo, po furnizohet nga Rusia, nga Kina, mbase dhe nga Irani, kishtë thonën, e ne kën, a ka gjoma normale për Serbin, për deri sa është si është, të armatoset deri në dhëmbë. Unë nuk shë gjoma ma natyrale për një shtetë si Serbia në rëthonat të këtila se sa të armatoset e tani më edhe nga Franca me këta aeroplanet, 12 aeroplanet Rafalit për cilët pëthuat i ka pagu, do t'i paguan, por që do t'i merë. A ka gjoma normale dhe ma krenarie që Kosova sat mundet dhe sat ka fuqi dhe sat ka nevoj të pasurohet dhe të armatosët. Ne vërtet blejmë nga Turqinë, nga tri shtete Kosova ka blejmë mas shumëti, që janë pjesë përbërse dhe relevante të NATO-s, nga Shëbat, nga Turqia dhe nga Gjermania. Pse Serbia do të quditet me Kosovën që ne blejmë nga Gjermania, nga Turqia, nga Shëbat. Allahum Kur'an tha dua i du me stata atëm. U pregatituni, deri në dhëmbë, ta trishtoni armikun tuaj dhe ta bëni që ai të mendon 200 herë para se ti ofron ushtrit këto. Nuk është e çuditshme pse po blenë Serbia, po cili është mesazhi pra që po dërgohet. Vazhdimisht e keni kundështu pra Arianitin, kur thonte që është në nënkërcnim pra Kosova nga Serbia. Vazhdon të jetë kjo kërcnim apo po pregatitet Serbia për një luftë të re me Kosovën? Ekzistenca e Serbisë, qëfar do fuqie që ka?
me atë mendësi antishqiptare, vrastare, fashizoide, gjithmonë është kërcnim. Në anë tjetër, ekzistenca e SBA-ve në përmes ushtrisë saj, Zoti i ruajt, në përmes NATO-s në Kosovë, është garancia më e madhe, për hirë të shekuzve nuk për thëmë, e vetë mja që i siguron jetes dhe qëndres shtetit e Kosovës. Me 4.000 pjestar të FSK-s, në bas të deklaratës zyrtare të ministrit të mbrojtjes tonë, çka do të mund të bën Kosova në raport ose karshi Serbijës. Pra, Serbia e ka për detyrë të armatosën, ne do të konsiderojmë, edhe nëse nuk kërcënën, Serbien dhe të njohim, të përgaditimi në komunikim, me fjalë dhe pa fjalë bete, në mënyrë sa jo do të nësulmoj, por, këthyër të këpytja direkte, unë ende besoj, bilë shumë, se Serbia, me gjithate, nuk është qmend, deri në ato përmasa, sa të sulmoj, natën në një nga teritore që ajo i mbron. Të kundërtën, besoj që ka me thonë dhe Arianiti, si çdo emision tjetër, pra kur është fjala për raportet Kosovë-Serbisi dhe për një të ardhme që na pret pra luftë si pas konspiracioneve. Arianet, vazhdoni me qëndru pra pa kësaj, por kishim një deklarat më ndryshe, pra javën e kaluar të presidentit Vučić, ku tha se ne nuk do t'a sulmojmë askënd, por do të mbrohemi. Çfarë paralajmërime janë këto? Pej kujt me mbrojt? Pej Kosovës, imagjinoni. Edhe aleatën e saj. Mos harroni, është një mendësi e viteve 90-ta ku presidenti sotëm Vučić ka qenë ministri asaj kohë. Dhe të gjitha ato luftra, të cilat i kanë shkaktuar vetë ai regjim ku ministër ka qenë Vučić, që nga Slovenia, Kroacia, Bosnia-Hercegovina, Kosova, gjithmonë janë paraqitur viktimë. Do thonë, këta janë ata që janë duke mbrojt, duke umbrojt, jo duke sulmu. Në anën tjetër kryeshin masakra. Kështë të bën edhe Rusia, pra. Kjo është mendësi. Kjo është mendësi. Po ne nuk kemi të folë për mendësi këto për momentit të Vučićit, po në pyetje është, profesor, pyetje, a ka fuqi ushtarake Serbia ta sulmoj NATO-n? Kjo është mendësi. Qërë, profesor, ne dim shumë mirë që momentumi i duhur është aji i cili pritet nga Serbia për të fillu në luft. Se a do të filloj luft, a jo, bilibilosht, më falë, të lutëm, kërkë falje, është turp me pytë mo, është absurde me mendu, a thu, a do t'ja njës, as do t'ja njës. Do me tha që komunis? O, veç momentin në të e pritë. Momentumin jënë të e pritë një momentum ku faktori përendimor do të zinët në ndonjë kriz tjetër në përbot dhe këta do të shfrytëzojnë atë momentum. Por, unë vlerësoj që ne nuk bën me u neglizhu sepse është një Serbi e cila raketat S-300 që nuk i kap asnjë radar i NATO-s i ka në posedim. Raketat S-300 i ka në posedim. Regjia e ka dhe fotografin. Pra, kemi edhe dronët, 20.000 thojnë dron Amerikan. Më falni, 20.000 dron Iranian, Shahid. Sjo 20.000. Sjo 20.000. Jënë 40.000. 40.000 dron Shahid i ka Serbia nën... Jënë dron vetë shkatrus, jo që hedhin bomba. Ku njësët bjenë, kamikazë. Dëmë thonë, 40.000 sosh. Nga Kina, para 2 vite, vëmur kunder aeror. Kunder aeror të teknologjisë fundi, generata e fundit e kunder aerorve. Në onën tjetër, karshi kunder aerorve, hajde këto 3 shtete nuk jo në aleancën veri atlantike. Dhe jënë
pjesë e BRICS-it, që është një oponencë e perëndimit. Muqu Franca me furnizume 12 aeroplan, avion. Çfarë kjo, Arjani, si e keni parë pra ju? Unë kom pa thymje në brenda aliancës. Në brenda aliancës NATO. NATO-s. Sepse, shikoni, është edhe një marveshje e bashkëpunimit. Nuk ka pas furnizim në luftën, në rastin konkret, në luftën në Ukrajin, as një shtet antar i NATO-s nuk e ka furnizuar Rusin me armatim. As Turqia. Por, alianca si e tirë, është marrë vesh që ne duhet me ndihmu Ukrajinës këtë rast. Dhe të gjithë i kanë ndihmu Ukrajinës. E cili është interesi i Francës në këtë rast? Për ta mbështetur Serbinë. Franca është aleat shekullor. E vërtet, me, pra edhe i Serbisë, po. Që nga koha e luftës së Selanikut, në luftën e parë botërore dhe para luftës parë botërore. Pra, prej 1912-13 e klej. Bashkëpunimi i ngushtë i Francës me Serbisë, Ali Pashë të Pelenës i kanë sjellë më shumë të probleme, domethënë qenies shqiptare që nga e trajtuan fund prej Francës. Po. Pra, jemi në një moment që ne si shqiptar, jo si shqiptar, po si shqiptar vetëm të Kosovës, na duhet me kuptu që duhet me qenë gati për çdo moment dhe në çfarë do variante. Dhe duhet me hik mo prej mendjes, a thudh do të na sulmon. Sepse kjo ka me ndodhë. Vet armatimi i saj, ka që i malë. Vet përgaditja e grupeve terroriste, si a i banjskas, na tregon që ata janë duke pritur momentin. Serbia që po armatosat, janë edhe shumë vendet e tjera të Evropës e cilat po blejnë pra armatim. Pra nuk është vetëm Serbia. Është koha e pazarit të armëve. Këto vitet e fundit është koha e pazarit të armëve. Unë edhe më parë më duke të kam përmend, janë prodhu armë të reja, ato duhet të provohën dikon, dhe kjo pastaj shkakton një far atmosfere, frike në bot, se ja do të përset edhe kriza, edhe lukta e tretë botore. Ja ma shumë se në Siri, Irak e Afganistan, kanë mujt me zbraz, e kanë zbraz, atë armatim të vjetruhur. Apo ka vazhdimisht prodhime të reja. Profesor, gjenerata... Po pëse alanit edhe shtetet tjera, pra, po furnizohet, e kemi përmend, pra, edhe këtu në emision. Ne jem duke u afru tek një përbalje e madhe, zë e krenare. Po, në qovë se do tjetë kjo përbalje e madhe, kush do tjetë fitus, pra? Cili do tjetë interesi i këtyre fuqive të mëdha të shkojnë të drejt vetë shkatrimi? Interesi i fuqive të mëdha nuk është interesi i shteteve në këtë rast fuqit më dha. Jënë familjet elitare të cilat i kontrollojnë këto shtete, të cilat i kanë mbërgj këto shtete, dhe kur do indrojnë qeverit, kon do e vendosin edhe kryetar shteti edhe kryeministër shteti. Pra, jënë familjet të cilat e kanë në agend këtë përbaljet madhe, dhe kjo ka me ndodhë. Këto e din të gjithë, shikoni, të gjithë admiralet, unë për cilë edhe admiralet në pension kryesisht, sidomos Amerikan, as një nuk e përjashton përbaljen e madhe. As një prej tyre. Por, se a do t'jetë vetë shkatruse për njerëzimin a jo, kjo është duke u spjeguar në dy modalitete, të cilën vlerësoj se kemë me bo një emision të veçanë. Am lejot me shtrua dhe një pytje këtë zonja krenare. Po du me të pyten, kush kunder kujna kome liftu që kome unis lufta të tretë botnore? Po thue, Rusia me Shebana, po si? Si e she luftën e tretë botnore? Mes tyre dy superfuqive? Duhet me qenë nëpërmjes dy ideologjive. Ideologjisë dhe paktit të BRICS-it, ku është në njërën anë Rusia, Kina, India dhe të tjera shtete, dhe ana tjetër është alianca veri atlantike e NATO-s, në rras se nuk ka përqarje si kjo e Francës tani. Dhe si që ka pretendime Franca, gjithmon
përqaj. Ama ku komunist që ke luft me sqetin e vendeve të Brixit edhe atje? India është vazhdimisht luft azami me Pakistanit. Profesor, Brazili ka probleme. Përballja e madhe do të nis me Polonin ose me Gjermani. Dhe ka region caktum. Është regioni caktum ku do të përballen dy forcat e mëdha. Pse këto dy shtete arenet? Sepse janë kufi me më të avërt me Rusin. Mos harroni. Ne jem duke fol se jenëm te tema Po flasim edhe për Francën, pra, sepse do ta kemi ndoshta në një emision në të ardhmen të flasim. Po, është mirë me bën një temë në të veçantë për sot. Po, me qesë kemi pra dhe shumë minuta ku në dispozicion, të kthemi prap tek Franca. Pra, thamë se cili është interesi i saj që tjetë për krasë Serbisë dhe jo në rështim me NATO-n ku është pjesë i saj? Franca, si shteti i vetëm brenda bashkimit evropian, tani për momentin, më i afërti në miqësi të përhershme me Serbin është vetëm Franca. Asnjë shtet brenda bashkimit evropian dhe guxoj të them brenda NATO-s. Çfarë ka ndodhur pra? Pse nuk ishte kështu edhe në 99? Ka qenë 99 perfekt në krah të Serbisë. Jo, po ka qenë pra në rasht me NATO-n. E detyruar. Mos harroni diçka. Bombardimet jo, e cilat i ka bëj, ka bëj këtë në Ledina. Jo, jo, mos harroni diçka, profesor. Pa. Ne kemi një major francez që ka spionu për të gjitha planet edhe hartat që do të bëjmë këtë në emision nash. Në do të bombardimet e NATO-s Beograd? Po, pra. Tja bëj adhon si a indrenica, muj me fol, a muj me fol. Unë mendoj se raportet historike, elementi historik i raporteve është shumë i rëndësishëm në marrëdhëniet mes vendeve. Historike. Profesor, dihet edhe profesor, unë vetëm një pyetje kisha dashur me bëu këtu. Pa dasht mos pa ja marr kohën as juve. Jo, ma si ka mundësi një antar i NATO-s me furnizu një shtet që nuk është në NATO, e që ko është kërcnim për NATO-n. E që e mbështetë Rusin. Po, edhe që është kërcnim për NATO-n. Pa, këtë regon një përqarje brenda NATO-s. Pa tjetër. Të më thënë, e raportin... Logaritmin në qëfar në delirë është. Për te interesave strategjike, ekonomike, që i ka dhe mund t'i ketë me Serbien, elementi historik, raportet historike mes tyre dy vendeve jenë determinante në raportet diplomatike dhe të ngjashme. Njëjtë kështë ndodh edhe e raportet historike, elementi historik i raporteve turko-gjermane. Vetë këshiltari i parë i ish kancelarës gjermane, zonjës Merkel, në një intervjis për Deutsche Welle, afër 2 orë, i shpjegon nuancat se pse raporte turko-gjermane shumë herë kanë shkuar tërheqe mos e këput, por që këto dy kombe e kanë ruajtur njëni tjetrin. Shkakun kryesor ai e përmen në mënyrë shumë të theksuar, e përmen dhe historinë. Raportet që krijohen për gjatë historisë midis dy vendeve, edhe njëre po e thëmë, shumë herë në të ardhmen janë determinante të atila që shkaktojnë edhe huti parashikuzve, ledzuzve, se si mund të ndodhë një gjetin, si që është rasti tani midis Francës dhe Serbisë. Faleminderit shumë, do të flasim edhe gjatë javës, pra do të kemi një temë të veçantë për aleatët apo për miqtë e Serbisë. Shikues të nderuar, ju falenderoj për vëmendjet, do të takohemi nesër mbrëmje, deri atëherë mirëmbiç.